Direkt. Kjo është një recet aq e shkurtër sa nuk na duhet fare që të qëndrojmë. Po. Pra këtu kam thjerrzat. Një tenxhere paksa më të madhe. E ngroh. Shtoj vajin. Një thik. Dhe nuk do t'i pres perimet imët, sepse do t'kalojnë. Perimet të gjitha do t'i kalojmë në frullator, për t'i bërë ato masë kremoze. Dhe këtë masë kremoze do t'i ashtojmë thjerrzave. Supa me thjerza është një nga gatimet që duhet të ketë patjetër një herë në javë në kuzhinat tona, për vetë faktin që kanë shumë vlera në shtet. Siç është etill. Do të kaloj karota. Karota është më e fortë dhe normalisht kërkon pak më holl. Super. Kam pataten. Patate, karot, qep. Një kohësisht. Tre perime i zbusim, do të zjejnë, do t'i kalojmë në frullator. Atë krem do t'i ashtojmë pas thjerrzave. Thelpit e hudrave. Direkt. Ne i vështirësojmë punët. Se duam të bëjmë sikur çfarë bëjmë. Gatimi është gjë më e thjeshtë. Ne i vështirësojmë dhe jetën tonë. Patjetër që po. Patjetër që po. Shtojmë. Shtoni masën e kripës, masën e piperit, salsën, të gjitha. Një përzierje dhe kaurdisje një kohësisht. Shtojmë mas piperit të kuq. Masën e ujit. Ja që të gjitha i hoqa. Tjetat i kemi vluar në një përzierje. Kemi lënë në ujë vetëm. Patjetër që i kam zier pak. I kemi zier, po ja nuk kanë marrë një vlim. Do t'i lë të bëhen të tilla. Super. Zbute. Shtoj masën. Marrë pak mas ujë. Masën që kanë marrë një vlim edhe thjerrzat. Këto janë kafe, të? Thjerza kafe. Janë të kuqet. Janë thjerrzat e kuqe, po. Thjerrzat e kuqe. Një përzierje. Dhe i lëm të ziejnë avash. Në doni ju i bëni kremoze, në të kundërt. Në sa të do ziejnë mirë i lëm ashtu. Në të kundërt të tilla, derisa ta ajkosen. Në fund fare, pakos fare qumësh i bën shumë mirë. Si gjithmonë. I vendos kapakun. Dhe mos harroni lëkurat e portokallit që të jenë në furrë bashkë me kanellën, i japin një aromë të këndshme. Ose në të kundërt, edhe në të kundërt ka patjetër. Shkoj. I kemi shumë qef këto truket për aromatizimin e kuzhinës, aromatizimin dhe pastrimin e ajrit të shtëpisë, pastrimit i higjienës e me radhë. Kështu që nuk ishim si t'i hidhnim lëkurat e portokallit, pa në të kundërt i shfrytëzuar. Janë pjekur në qika të mbi stofë. E kam provuar dhe unë kështu mbi stofë, po digjet nga një ranë, se duhet t'i bëjmë 5 fare të shtrira ty. Sidomos, duhet jetë tek e avashta. E pra, po se... Tek e avashta fare. E shtojmë. Ose duke i prerë nga pak, dhe kjo është një mënyrë shumë e mirë për këtu. Dhe i lë dhe vjen aromë. Dikur, i vendosim në kalorifer dikur. Ashtu, a?
letra kuzhinës, se i vendosin për gazeta, se s'kishte letër kuzhine, dhe shtonim lëkurën e portokallit. Donim më për belullin. Edhe tek... është aromatizusi më i mirë i shtëpive. Po, edhe tek kaloriferimi, s'ka gjë, mjafton të lëshojnë të ngrojnë, ato një ngrohje duan edhe lëshojnë aromën fantastike dhe vajrat esenciale që kanë brenda. Gjë nuk patëm, letë kemi recetën patëm. Receta është në ekran, supa me thjerza të kuqe, një gotë me thjerza 200 gram të tilla, një qep të vogël, një karot, një patate, 2 lugë vaj, 2 thelpinj hudhër, 1 lugë gjelle salcë domatesh, 1 lugë çaj piper të kuq, lëngë perimesh, gjithashtu 1 litër, kri piper i zi, pak majdanoz në fund fare, pasi të kenë nxjerrë thjerzat të freskët për t'ja freskuar dhe dhënë shijen e duhur. Të tre recetat tona, që skeku është bërë gati. Jo, nuk është bërë gati. Lëm të mpikset akoma dhe më tepër. Mund t'i edhe një sy të fundit ambisat tona, shikuesit, me këto lule shtrydhet ekstra që i vendosëm. Të tre recetat me foton përkatëse do t'i gjeni në rrjetet tona sociale dhe në kanalin ton bashkë me videon e përgatitjes së tyre. Në kanalin ton Reze Dielli në YouTube. Na shkruani, na komentoni, na bëni subscribe. Ju faleminderit për vëmendjen, do të shihemi pas pak në festën ton me sofrën lezhiane. Unë ju pres në orën 15, shihemi nesër së bashku. Të lumshin duart. Ju pres pas pak. Faleminderit, shumë qofsh.